Kritika të shumta dhe mendime të ndara për nismën e qeverisë për të kaluar nga tatimi i shesht në atë progresiv. Ministri i Financave Dragan Tevdovski pret që me reformën e re të tatimit, në vit të mbledh rreth 25 milion euro nga të pasurit, e me këto para ti ndihmoj të varfrit. Ideja ta nova reforma shto ja predlagame. Ideja e kësaj reforme të propozuar është që mjetet shtesë që do të mblidhen, që janë rreth 25 milion euro, të kalojnë në sistemin e mbrojtjes sociale, që Maqedonia të jetë e para në rajon të sjellë të ardhurat minimale adekuate, që për shumë shkurt do të rrisë kalimin e qytetarëve që jetojnë nën kufirin e varfërisë dhe të sigurojë ngritjen e tyre mbi kufirin e varfërisë, e në të njëjtën kohë do të bëjë më shumë kontroll për politika që ata të kyçën në tregun e punës. 25 milion euro të fituara nga tatimi progresiv nuk janë serioze për ta ndryshuar mënyrën e taksimit në shtet, konsideron profesori i ekonomisë Goran Petrevski. Ai propozimin e qeverisë e quan asmish as peshk, që nuk do të funksionojë në Maqedoni, sepse klasa e pasur është e pakt. Ne e slučajno što progresivno to taksa progresive funksionon dhe jep efekte të mira në vendet e pasura, sepse baza e tatimit progresiv është që të keni mjaftueshëm njerëz që do t'ua paguajnë tatimin. Nëse është e kundërta, nëse 90% e popullatës është e varfër, ndërsa 5, 10 ose 1% është e pasur, tatimi progresiv nuk do të funksionojë. Petrevski gjithashtu tatimin progresiv e konsideron të padrejtë për faktin se i trajton njëjtë të pasurit me të ardhurat shumë të larta që kanë fabrika ose janë aksionar, me profesorët, inxhinierët dhe mjekët që pragun e taksës progresive e arrijnë me mund. Në debatin e sotëm publik, ish-guvernatori Petar Goshev e mbështeti nismën e qeverisë që në Maqedoni të rikthehet tatimi progresiv, duke shtuar se janë të pasurit ata që e shpikën taksën e shesht. Në që kojë gojzmi si të ramë një danok? Pra, kush e ka shpikur tatimin e shesht? Të pasurit. Ata e kanë shpikur tatimin e shesht sepse për ata nuk vlen. Pse vetëm në vendet ish socialiste aplikohet tatimi i shesht? Që të vinë më shumë investime këtu, të na imbledhin ajkën, të na japin rroga nga 200 euro për punëtorët tan dhe të paguajnë taksa sa më të vogla të mundshme. Kjo është prapavia e gjithë kësaj. Më shumë që kritikuan propozimet e qeverisë për ndryshimin e taksimit ishin përfaqësuesit e odave ekonomike dhe ata të biznesit, të cilët thonë se tatimi progresiv është demotivim për investimet në Maqedoni. Kritike ndaj tatimit progresiv është edhe opozitarja VOMRO-DPMNE, gjatë qeverisjes të së cilës edhe u ndryshua mënyra e taksimit. Megjithatë, nga qeveria thonë se me këtë reformë do të sillet më shumë barazim mes qytetarëve dhe rritje të ardhurave buxhetore. Nëse kuvendi e miraton taksën progresive, 1% e popullatës, në vend të 10% do të duhet të paguajnë taksë prej 18%.